Ka porositur prostitut, nuk do t'a besoni se kush i vjen në dhomë. Kur përballesh me grua në dhomë në hotelit, ndërkohë që je duke pritur për një prostitut. Një burr nga Illinois i Shteteve të Bashkuara të Amerikës u shokua kur prostituta të cilën e kishte porositur përmes një faqe interneti, doli të jetë gruaja e tij, me të cilën kishte 19 vjet martesë. Ai prej kohësh përdorte web faqet për të gjetur shërbimet e prostitutave në mënyrë që t'i takonte ato në motelet e zonave fqinje. Burri, identiteti të cilit nuk bëhet i ditur, i kishte thënë gruas së tij se do të dilte të pinte me kolegët e punës, kur në realitet po udhëtonte për në motelin që gjendej në rrethinat e qytetit. Sa po shkoi në motel, ai telefonoi për t'i ardhur prostituta, pasi kishte parë profilin e një gruaje 27 vjeçare, e cila e kishte reklamuar vetëm gjysmën e trupit. Por në të vërtetë, prostituta që u shfaq përpara syve të tij ishte gruaja e tij.